si kur të ishte një lumë para derës e njerit prej jush, në cilin a i do të lajt çdo dit nga 5 herë, a do të mbetej në të ndytësi? Than, nuk do të mbetej kur farë ndytësie. A i atëhere tha, ky është shembulli i 5 kove të namazit. Allahu me faljen e namazeve u ashlyen mëkatet.